Por vajzën e tij 16 vjeç dhe fqinjin italian dënohet me burgim të përjetshëm Taulant Malaj. Ka marrë dënim maksimal. Taulant Malaj, bukpjekësi shqiptar që 2 vjet më parë vrau vajzën e tij Jessica 16 vjeç dhe fqinjin e saj Massimo De Santis. Autori ka deklaruar se ky i fundit kishte lidhje me Tefta Malajn, ish gruan e tij. Gjykata e Fogjes vendosi burgim të përjetshëm, izolim gjatë ditës prej 1 viti e 6 muaj, përveç masës së sigurisë së provës së barabartë me 3 vjet. Burri 47 vjeç u akuzua për vrasje të 2 fisht me dashje dhe tentativë vrasje me faktor të shumt rëndues të kryera në Torre Maggiore në 7 maj 2023. Malaj vrau me thik vajzën dhe fqinjin e saj. Vajza e revdiq ndërsa përpiqej të mbronte nënën e saj, e cila ishte plagosur nga tërbimi i babait të saj. Një ngjarje përgjakshme që ndodhi para syve të djalit tjetër të çiftit, i cili ishte 5 vjeç në atë kohë. Gjyqi filloi në 22 mars 2024 para gjykatës së asistimeve të Tribunalit të Fogjes, ku ditë e fundit prokuroria kishte kërkuar një dënim me burgim të përjetshëm për të pandehurin me izolim gjatë ditës prej 1 viti e 6 muaj. Avokati Roberto De Rossi, i cili asistoi Tefta Malajn, gruaja që ka ndryshuar mbiemrin që atëherë nuk e ka konsideruar kur të bezdisshëm tezën e ngritur nga mbrojtja për një defekt mendor të pandehurit që i atribuohet një çrregullimi të gjumit. Sjelljet e kryera menjëherë pas vrasjes nxorën në pa praninë e aftësive njohëse dhe dalluese të mbështetura gjatë gjyqit nga dëshmia e psikiatrit mjekoligjor Luigi Esposto, i cili vizitoi pandehurin në gjyq duke përjashtuar praninë e patologjive psikiatrike. Vendimi i sotëm ka konfirmuar plotësisht sistemin akuzues.